E dyta, kam kërkuar, pas emisionit të parë që kishim debati, kam kërkuar dhe fisi i ngjeles, rrenjë pas rrenje, ishte në Greqi dhe ishin grek. Dhe, po të them akoma, ka familje të cilët... Da që ke kanë në dysh tani, se se bukur kë, po. Ka familje të cilët në lungjeri, në shumë familje në lungjeri, të cilët, njëti tru, me të njëti mbjëmën, po të është i thëmë dhe mbjëmëra. Të cilët, ata që... Jo, së është problem, së është... Mëmi, që se imbajnë mënë? Jo, jo, imbajnë mënë... Se kësë balkanizimi, më falë, më falë, unë imbajnë mënë, po problem është që ato janë në qështje personale, dhe unë nuk më të marrë të dhënat personale, dhe anë të shesë... Jo, më vjen kej, të cilët... Po, të vidim një gjë, pano ka një gjë, për personal publik, për fshirë dhe mua, s'ka jetë personal, ne kemi bërë marveshën. Jo, me kjenke, ata janë njërës e zakonë. Ne kemi bërë marveshën. Ata janë njërës e zakonë. Artur, po dhe ti që ka grek? Ata janë njërës e zakonë. Unë, më falë, më falë. Ne, ta një kjo dhjetë. Eve e i ka zakonëria, Eke. Po. Më falë, ta mbarojë. Ne jemi gjithë ortodoks të. Ne jemi gjithë ortodoks të, po. Pra me vjen kejnë që burdo, ta një... Mos e me pëjse, se e ka se Si? Po të pranojnë do tua? Njëzën i ka dokumentat. Po dokumentat ka, mu ka dokumentat flasë. Ore, ti po fletë me mua, nuk po fletë me mua. Nuk fletë me mua. Njëzën i ka dokumentat. Unë flas me ty, jo për ty. Më vjen kejta një, do me lështë të mbaroj. Unë nuk jam një shëtar. Do me lështë të mbaroj, dashu. Ti ke hedhur gur. Më shumë se, para gur. Historinë e për vëndit tim? Këtë gur? Që histori më burit? Pyrë do të regosht historinë të ndë. Ajo është të bërë gujtje. Jo ka një njerës, bëj debat. Po me ti bën debat, nuk ka gjanë. Si bën debat, e prejman mua. Po jo, jo. Kito bu dalla, dhe ti prejman të ndesh, si bu dalla. Po do të përmën. Që ka bu dalla gjekta, pra mdaj paske marrë këtë dalla, ku kë vjen për supë të more. Kë vjen për supë, paguat për supë të ative. Jo, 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 një sekundë. A jeri vetë si ndos. Jo, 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 kam njërë njërën unë, këta da marrën vërshet dhe shqiptare, kam njërën një ditë në shtëpin e Azem Ajdarit. Ishte shtrirë në qilimë më të poshtë, mbante duart kështu dhe thoshte, o Azem, ku të tja fusim nesër? No, ba, vjen të jake, vjen të jake. Dhe vazhdimisht, ka një kërë shumë personale, jo, jo, dhe kjo, rajonale, dhe abuzon, dhe abuzon, mos ka dhe personale. Jo, nuk është personale, nuk është personale. Jo, personale, vjen kështu. Ti kalove personale. Nuk e kalove personale. Ti kalove personale. Ti thën atë që thua ti balkanizim. Balkanizim. Dhe për të thënë edhe për të shumë familje nga shumë vende. Janë të përzier. Janë të përzier dhe ata që janë në Greqi janë grek, ata që janë në Tiranë, ata që janë në Lungjeri nuk flasin, ata që janë në Tiranë bën janë shqiptar.